dhunimi i rënd që po i bëhet kryetarit të zgjedhur, mos lejimi i ti për të betuar dhe për të marë mandatin si pjesë e procesit kushtetues të zgjedhjeve të qeverisjes vendore, na ka sillë sot për para gjukatës kushtetuese. Para burgimi i ti i pas shembul dhe këto 30 vite të demokracis, cënimi i rënd i prezumimit të pafajsis, gjukimi i ti jo ligjor dhe politik na ka sillë po ashtu për para të nderuarve gjukatës kushtetues. E nderuar zonja kryetare e gjukatës kushtetuese, ju keni kompetencë për të nxjerrë një datë për gjykimin e kërkesave, e disa kërkesave që ka bërë zoti Beleri. Ankimimi ndaj masës së paligjshme të sigurimit në institucione para burgimit ka 4 muaj që është përpara jush dhe akoma nuk ka një datë për gjykimin e tij. Ne kërkojmë drejtësi për kryetarin e zgjedhur. Gjykimi i shpejtë dhe arsyeshëm është pjesë e drejtësisë, që të mos pengohemi në rrugën tonë për ta kërkuar drejtësinë në institucionet europiane. Dhe banda ka zaptuar edhe gjukatën kushtetuese dhe gjukatën e sakut dhe të gjitha, dhe kryetari kësaj bande është Edi Rama. Neve do të fitojmë drejtësinë tonë, do të fitojmë sepse kemi votuar me vota të lira kryetarin tonë, pa imponim, pa pagesë, pa asgjë. Këto janë manipulime të qeverisë dhe të bandës së Edi Ramës.